Në Pogradec u hap në tetor të 2020-s qendra e ndihmës juridike Falas që ka qëllim të shërbejë të gjithë qytetarëve pavarësisht mundësisë ekonomike, por sidomos kategorive të shtetasë në nevojë për të përfituar Falas shërbime të një rëndësie të veçantë. Ndihma juridike Falas ofron informacion mbi legjislacionin në fuqi në Republikën e Shqipërisë. Ofron hartimin dhe përpilimin e dokumentave për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve drejtuar administratës. Gjithashtu, plotësojmë formularë dhe kërkesa gjykatës për të marrë ndihmë juridike dytësore, siç është një avokat falas apo edhe përjashtim nga tarifa gjyqësore. Atëherë janë dy grupime, janë në kategoritë veçanta dhe pamundësia ekonomike. Rastet më të shpeshta janë rastet e divorcit, rastet e pjesëtimit të pasurisë, dhe kjo zakonisht ndodh pas divorcit. Rastet për një rishqyrtim pensioni, kur nuk janë llogaritur mirë vitet e punës të individit nga sigurime shoqërore. Rastet për marrjen e një prokure nga njëri prind, kur do të lëvizja shtetit dhe nuk ka autorizim nga prindi tjetër, dhe rastet e tjera. Të gjitha rastet që kanë ardhur tek ne, janë shqyrtuar dhe kanë dalë me sukses, qoftë nga çështje administrative, qoftë në çështje gjyqësore. Në qendrën juridike Falas gjatë 2021-shit janë zgjidhur 231 çështje. Në një ditë pranë kësaj qendre paraqiten rreth 3 raste në ditë. Krahasuar me vitin e kaluar, kemi një rritje të kërkesave nga ana e qytetarëve. Në 3 muajt e parë të 2022-shit janë paraqitur 47 raste, 12 raste më shumë se 3 muajt e vitit të kaluar.